Bilanci i jetëve të humbura prej COVID-19 vijon të rëndohet. Në 24 orët e fundit sërish janë shënuar 4 viktima, duke u çuar në 93 numrin e personave që nuk arritën ta fitojnë betejën me koronavirusin. Në 24 orët e fundit nuk e kanë fituar dot betejën me sëmundjen 4 qytetarë. Dy prej tyre, 57 vjeçare nga Shkodra dhe Dibra, një pacient 75 vjeçar nga Durrësi dhe një paciente 81 vjeçare nga Tirana. 420 testet e orëve të fundit kanë zbuluar 83 raste të reja me COVID në 15 qytete, ku 38 të prekur i përkasin kryeqytetit. Rastet e reja e kanë çuar në 1415 numrin e personave aktiv me koronavirus në vendin tonë, që kryesisht janë të lokalizuar në Tiranë, Shkodër, Kruaj e Durrës. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale apelon edhe një herë për më shumë kujdes gjatë pushimeve dhe sezonit turistik. Mos e ulni vigjilencën dhe respektoni rregullat e higjienës. Pastrimi dhe dezinfektimi duhet të zbatohen me rigorozitet të lartë në bare, restorante, shezlone dhe çdo ambient. Është rënduar situata në spitalin infektiv ku janë 72 të shtruar, edhe të moshave të reja, 8 janë në terapi intensive në gjendje serioze dhe 4 prej tyre janë të intubuar në gjendje të rëndë. Lajmi i mirë është se në 24 orët e fundit janë shëruar 65 qytetarë, duke çuar në 1946 numrin e të shëruarve që nga fillimi i epidemisë.